Лаврасин, кте ньол те кече, кте бляг, че кувай дяке хельм, на солен те хуэй, пуштус. А там боле не праку не вотвес, кте те лига, е не ушсюе ме уите ме дякун тон, дуке бъро тумаве, кте бляг шпитроре, че шекуй ме рал, роли дяк. Лидже да аш прат малеве тона, мбронин кте релик те цилен, аз шекуит, е аз коврат, нука ритен дот таш дукин. Дяку дердай, крит па файшен, кот. Не бър бреза, не бър ко, апашен варе, апашен бурже, апашен пляг на земра. Баш ме когра да ме пуштусит, силе не бър кока да нязве там, ке схетер триштусе, не ед ме ер вдехе. Карвани и кружбе, унес не люмбард, е кушади кудат ндалек. Не бал, че ндрън риния, Rinia jo në shkërqyr. Hava, nuria e cila mirish nuk është më, flamuri, ibja, iliri dhe plaku i ndëruar, gja Antoni, shtektojnë pa u lodhur në rrugën e tyre të shenjtë midisësve zëmërbar. Gjaku i parë i falur dhe takimi i parë me zëmërbar nuk ishte i lehtë. U derdhen lotë, ndjehi të ftoft në krahërorë. Për zemra që falë gjak është e madhe, ajo është fisnike. E ky popull, vërtet ka zemrë të madhe, është pjetë të barë. Por jam e bindur thersh se edhe çdo prind i Kosove, nuk e ndjen veten se është prind i vetëm mbi 3 fëmijëve ose 4-5 fëmijëve. Prandaj, përgjigjen që do të na japni, ju lutim dhe na japni si do t'ja jap prindi fëmijës së tyre. Kështu ju kemi ardhë, besoj se kështu edhe do t'na përcjellni. Do se për juve, do se as për zotin ati që të në kohë që i bëhen në tjetëri. Përmendit të vetëm edhe një gjë, për vajzën e përmendit të vdekja i shumaran. Do të përpiqemi të jemi të barabart ashtë të tutje. Vdekja për vdekjes mos ke dalim. Ashtë të nuk kemi dalim, të kemi të shqirti, kemi të daluar dhe përse gjallim. Pra ndaj keni rasin të anderoni vdekjën e vajzës. Ta bëni të barabart edhe përse vdeku, i si qemi ne këtu të barabart. Bura, nështë ju keni ni për këtë misionin ton, për këtë aksionin ton. Aksionet që kanë qenë të përsëritur na herë mas herë në historinë e shqiptarëve. Mu atëherë nështë, kur ka qenë gjenja ma e fështirë për shqiptarëve. Atëherë kanë dalë bura që jenë bërë shku, kanë thënë, hajde për bëjmë të shka. Mu në drejtimin e gjashë. Këto bjeshkë të nemure janë, kohrat i malkuan, gjaku i malkoj. Këto ke kuqe është plet vare, ku të grëposh prej saj rrje dhe uje gjaku, e gjaku të thele ka dhëmbjen e të gjatë ka kujtimi. Njerëzit tanë nuk i trëmbëshin as topit, as gjëmës, as lumit, por i trëmbëshin vetëm kanunit. Ata që qefinin e mbanin me vete për herë, binin e zgjoshin me angthin e vdekjes, Ma ëndra të thyra, çdo agim sill të shpresa, thoshin me vete, edhe një dit ja vëllën vdekjes. E fëmijët, krijesat më të pafajshme, rriteshin me ndjenjen e frikës së përmoçme, mira mira fëmiju rriten pa përgdheljen e dorës atnore, pa kujdesin e dashurinë e ëmbël të prindit, e të tjerët, rriteshin me frikën e vdekjes në palës. Lavrasje pse? Pse valë vetëm të ne? U zgjua ndërgjegja e popullit. Populli e ndjeu frimarin e kohës, a i e ndjeu ritmin e shpirtit të dashurisë, aromën e luleve, e ndjeu pranverën që polin. Ndërgjegja e zgjuar shtekton në përkohë qetë, trimërisht e dinjitozë. Kryshve të pajtimit nis ullën trollit me shikim të kulluar në horizont drejt horizontit të ardhmërisë. Ju themi me plot gojen dhe plot zemrën në rinia shqiptare këtyne babalarve tonë ju lumt se vetëm këta babalar të mdhenje, se vetëm vlazri tonë të fort e motrat e nëna tona burnesha
mund të bëjnë vepra të tilla të mëdha. Të shtrish dorën e pajtimit në këtë moment historik të Kosovës nuk di që mund të ketë vepër më të madhe. Dhe me gjithë zemrën ju përshëndesim në rinia. Dhe njëkohësisht ju zotrojmë se deri në fund do të trokasim në çdo derë derisa t'i vëmë gurin e fundit kësaj plagë të rëndë shekullore që na lan të huajt në sufër. Kthejmë në tubimin madhështor të verët e Lukës. Këtu falen hiq me pak se 66 gjashe në pranin e mbi 500.000 të pranishëm. Edhe gjyshërit tan, kaleorësit e darsmave dhe kuqe, me qëndrimin e tyre hierënd si të këtyre maleve, erdhen në këtë vend me krenarin e kreshtave, erdhen nga të gjitha anët, nga të gjitha viset ku jetonin shqiptarët, dhe shtrin duart, lidhen besë, me besa besë ja vdekje ja liri. Në emër të dy motrave dhe familjës Ljotaj, ju, rënjës dhe popullën shqiptarë, ju falim gjakun e të vetëmit vëlla, por duke pas kujdes të dashët të tje, mos të përsëritën do gjana pravrasi. Shtat lartë dhe pam poshtur po ngritet çdo ditë kështjella pajtimit e ndërtuar me duar të lidhura fortë, me shtrëngime burrash, me lëtë krenarie, me zemrat e mëdha të njerëzve shpirtëbardhë, në emër të brezërive, në emër të jetës, në emër të ardhmërisë. Ju lumë të burra, qofshi të ndëruar gjithmonë. Urojmë që kjo kala të mos shëndet kur. Një fshatar të ri të fshatit tim. Ova i kur nuk të këndarë për zemrës. Në zemrë e ishtu. Ate që në prënverë ka qeni e që në përblerimin tëndë. Ate që në verë të ka lidhatuar plët dëshuri. Ate për së cilës i kanë gufuar urimet për ty. Të falem. Të falem.